Kuranin guxofsh para neve, hajde zotni. Me kall? Hajde kalle, kalle guxofsh Jo me kall, me kall, se kalli, pse me kall? Kalle more, po kur... Pa shme, pse me kall, ma mirë me lexua. Me kall, ke me kujtuaj se ka vleftje. Hej, nëse e kesh përdor kalle, kalle para neve ta këshyrëm çka Jo, jo, s'kalli ju libra, motër, s'kalli libra. Botha, botha s'ta ma në zotni. Oke, ajde, me prej Kuranin. Kuranin e run Allahu. Kuranin e lexoj. Allahu. Po pse se ka ruaj dhe aty në që djegin? Pse se ka ruaj? Djege, djege para neve. Po si jam mua si njerëzish me djeg. U të kura se Kurani thot me pa djalë jashtë marrëdhënie me ty. Pe kesh përdor zotni. Pa thot Kurani që djalë jashtë syt me pa marrëdhënie me ty. O, kalle. 33 15. O nuk thot. Nuk thot më më më. Hape Kuranin 33 15. Pe kesh përdor zotni. Hape hap Kuranin 33 15. Unë vesh po du me të pa të kall Kuranin. Ja, ja, valla, s'ke më pa. S'po ta baj atë qep. Jo, valla, jo. S'ta më botha zotni. Ti fol që aty, Okej, s'ma pa, s'ma pa botha, thohet, thohet Po. bytha, jo botha. Po, okej, hajde, vazhdo. Ani se na nuk e kema gjuhën ju. Hape, hape hap suren 33 15. Okej, nuk e hap hiç. Një Kuran e Po kemi, pse? na zotnina. Nuk e Pse? kemi 100 si ju. Po ato që e ke, hape e hap. O, s'pe hapi, po ti, unë vesh po du me thonë, nëse je kundër Kuranit, kalle zotni, kalle more zotni, ta shoni qysh pe kall ti Kuranin, të shatu shkatërru kështu që të gëzohna mirë, po nuk guxon, betohu që nuk guxon, betohu, betohna në Allah, që nuk guxon me kall Jo, s'guzoj, Kuranin s'guzoj. Se i S'guzoj madhi se, Allah e a, ruan. po mbret Allahu. Hej, edhe Biblën e ruan, Ma edhe dje- Biblën e ruan Allahu. Ma djegi gishtin, po cilën Bibël ti the s'ka Bibël origjinal. O, ko, ko, origjinal, Ku? një Bibël. Ku me lexua? Ama kjo Bibla jote... Po e cila? Bibla Ku te jote- gjej me këtë Ka origjinalen? duhet jo me ta. Hej, ka njerëz që e di mirë Kuranin edhe Biblën. E, Po mos pse po mos e s'po i keq fton përdor. ata? Pse s'po i fton ata djetar? Mos e keq përdor Kuranin. Po ka po ti Nëse di se nuk keq pëlqen, përdori. Kalle zotni para meje. Sho, a je ka tutesh, a jo, mos kesh. Mos Vllazën kesh, e zotni. motra. Mos Për kesh, besën bonu ka trem. do, am ka Bonu am trem. ka do me kall. Për besën O, ka me bonu kall. trem, o zotni, po thuj Për tutna. besën me kall. E, para krejt këtyne njerëzve thuj tutna. I tutna Kurani thu. Tutna, tutna, tutna. Tutëm, tutëm, Qa ashtu tutëm. pranu o zotni, se mirë është me pranu. Qa ashtu, bravo të koftë. Vlla, E motër, që fol, u jam na- studius, u s'jam idiot, O, nuk me je sha, bre e me studius, o, djeg, mos e me gënje, bre, kall. mos.